është teqja Shelitës, ajo ndër më të veçantat në qytetin e Gjakovës. E vjetër rreth 200 vjet, atë karakterizan edhe ndërtimi nga druri e Gurë. Momentalisht ne jemi në teqen e Shelitës në Gjakovë. Monument i cili është mbrojtje përkoshme, që nga viti 2012, monument i cili nifet për karakteristikat e veta, jashtëzakonisht të mëdha, si nga funksioni si fetar edhe si ka funksioni arkitektonik. Mund të them lirisht se objekti i fjalë është në datë ndërtimit nuk ka, posë nifet për juda shekullit 19. Dhe si material është përdorë guri dhe druri. Vendin për lutje më së miri po e shpjegon Agron Shehu, pasardhës i Shehu të fundin nga kjo familje. Teqja funksionon qysh prej kohës themelusit babës Shememet, Shememet Drangonit që linë e quajmë. Preja se ku o dhe me tash, teqja aktivitetin e vetë nuk e ka ndalë asë njëherë, kemi vazhdu me rritë fetare cilat në takunë. Ritualet në dhomën e Shehut mbesin të njëjtë ata she 200 vjet për të gjithë vizitorët. Te që zakonisht jenë bajt, është bo rite ziqi, namazi, po edhe njerës që kanë orë njerës dërtli, kanë kry amanetet e tyne me shejë në kohës cili është kohën në atë kohën post, cili ka qenë në atë kohë kohën kur ka egzistu se cili radhë radhë që shka nërë shëllertu, dhe i te gjyshe jemë shëllita, shëhaliti i njoftën, që në gjithë me emnin shëllita, po e ka pas emnin halit. Po në zhargonë në kështu në popullësi një vetë si shëllita. Familja Agronit ka 15 vjet që ka mbetur pa një she e kjo pritet të ndodhë shumë shpejt. She nuk kemi për momentin që 13 vjet gjyshi ka kalu për dy jasë, she nuk kemi ende, nuk kemi hala, po me kalimin e kohës e kemi teqen omë, teqen hasëthonën për zënë me cilën bashkërënditemi si teqe edhe na në Gjakovë këtu edhe presim kur të plëtson kushtet edhe përgatitëm na si antarë teqës që jemi dërvish. Ashtu jemi me titull, po ma të tje të shofim pishejë qysh ka me shku puna dhe shpresojmë, besojmë edhe të shejë që ka me kry këtë amanet. Traditë e familjes është ruajtja e gjësendeve personale të sheve të më parshëm. Ka brezat të tërë që kanë ruajtur libra, kapela, e ndërtoa dhe instrumente që përdoren për lutje. Kudumi është një instrument që përruhet për vitet të tëra. Këto e në relike teqes, këto i përkosin teqes, të në kohën jenë rujt pres pas brezi, edhe na me knatësi i rujim, jenë zile, kuduma, teber, jenë vegla që jenë përdorën në atë kohë, edhe për halvet janë disa ashtu që përdoren si vetë titulli i tarikatës që thirret halveti, edhe këto i përdoren për qatë mënyrë, rreth halveti. Ky është kudum, është prej bakrit i maru, ka një pjesë likur, edhe kjo pjesa që rrehet me ta, në rast ritualet që zakonisht që i praktikojnë, është likur, e ka një ritëm, e ka një ritëm kështu. Kur është i nxehen, e ka një tingëllim më të mirë. Kur është më që është i ftoft, e ka një tingëllim prapë e ka më të vogël. Po si do qoftë, janë relike që i përdoren për te që janë shumë të mira, e japin një sharm të mirë ritit, edhe zgjicit, edhe për shumë i përdoren zakonisht në teqen.
pas dhomës së sheut, ky monument është i ndërtuar edhe nga hapësira tjera. Në qëfë se flasim ka qështja e funksionit arkitektonik, objekti përbohat kryesisht përbohat për një hapësirës, që quhet hapësira lutjeve, e quhet edhe semahane. Pastaj kjo gërshetuat edhe me objektet për cilëse, si që është për shemëll hapsira sofrahane quhet, për qëllimet të ndryshme. Pastaj ekziston edhe dhoma e shehut, po edhe njërit ekziston edhe objekti i tyrbes. Prandaj kjo është një kompozim jashtëzakonisht si çdo teqe që e ka. Teqen e Sheh Litës, viti 2022, zuri me restaurimet që u bë në interjer dhe eksterjer të këti monumente. Stisha, do më thonë, intervinit janë bërë në përmjet UNDP-s, programit UNDP-s, do më thonë në disa pozicionet e interjerit. Ma shumë në interjer që sa në eksterjer. Si që është bërë në gjurësjën e druhet, pastrimin e materialit drenor, pastaj suvatimit, është demolu krejtësisht suvoja, dhe më thonë, është suvatu prapë, po gjatë demolimit të suvase, kemi vrejtë edhe dëqare në përmure, ku e më bërën injekcion, është injektu ato, dhe e në të përcu. Pastaj, kemi në anën e eksterierit, disa strejat, disa pjesë treja, ku është dëmtu për shë materialit drenor, është zavendësu me treja, dhe më thonë, kemi në gjyrosjen, pastaj, lyrje, dhe pëtëm këto kanë qene disa pozicionet të cilët kanë qene nga programi i UNDP-s. Po gjdoherë me mbikëqyrjet nga ana e qendrës arenale të trashëgimis kulturës Gjakov, që janë në nëmbrellin e Ministrisë Kulturës. Ministri i Kulturës, Hajrulla Çeku, derisa ka shpërndar fotografi të monumentit, e ka vlerësuar atë si trashëgimi kulturore, derisa ka thënë se gjatë muajit mars, në të është përfunduar edhe restaurimi. Shikues nderuar, për video të ngjashme si kjo, regjistroheni në kanalin sot në YouTube.